Zonja dhe zotrimin mbrëmë, mirë se vini në debat. Ania Libra e Marinës Ushtarake Italiane juri sot në mëngjes në portin e Shëngjinit me 16 emigrantët e parë, duke shënjuar kështu edhe fillimin e zbatimit të planit Rama Meloni, që ka sjell jo pak debate, këte dhe Andeja Dretrikut. 10 prej tyre janë nga Bangladeshi dhe 6 nga Egjipti, vende që konsiderohen si të sigurta nga Italia. Ndërkohë në mbrëmje, 2 prej tyre u kthyen në Itali, pasi ishin të mitur dhe 14 të tjerët u akomoduan në gjadër. Qeveria italiane ka ngritur 2 qendra pritëse në Shqipëri, marrëveshja e parë këtij lloji, sipas së cilës një vend i Bashkimit Evropian i dërgon emigrantët në një vend që nuk është pjesë e bllokut, në përpjekje për të pengruar emigracionin e palitshëm. Pas kontrolleve mjekësore, ka vijuar procesi identifikimit të tyre dhe më pas u transferua në gjadër. Për momentin, kampi i gjadrit mund të presë deri në 400 emigrantë, ndërsa zgjerimi i kapaciteteve do të vijojë në një fazë të dytë. Numri i përgjithshëm i emigrantëve në të njëjtën kohë në Shqipëri nuk mund të jetë më shumë se 3000 persona. Brenda kampit funksionojnë tashmë 3 zona, e para dhe më e madhe është qendra ku ata do të qëndrojnë në pritje në përgjigje për kërkesën për azil. Në një tjetër zonë është ajo për ata të cilëve u refuzohet kërkesa dhe do të duhet të riadhësohen, ndërsa një tjetër hapësirë është transformuar në një burg të vogël për rastet e atyre që mund të kryejnë krime brenda kampit. 16 emigrantët e parë u pritën me protestën e një grupi aktivistësh të cilët kanë qenë kundër kampit, që kur kjo ide u mësua fillimisht nga mediat italiane. Ndërkohë, debatet politike në Rom nuk kanë munguar edhe gjatë orëve të fundit, dhe kryeministja italiane Meloni është kryqëzuar si nga opozita, ashtu edhe nga media në vendin e saj. Për të gjitha pikpyetjet që shoqërojnë këtë zbatim të planit të Rama Meloni, flasim sonte në debatin e mbrëmjes me të ftuarit tanë. Në bashkohet në panelin e diskutimi, zonja Elona Gjebrea, ish zëvendësministre e brëndshme, ish koordinatore Kombëtare antitrafikut, më mbroma dhe mirë se vini. Njohse shumë mirë këtë çështje, besoj do të na asistoni shumë mirë në atë çfarë pritet të ndodh praktikisht në vimësi. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni këtu sonte. Zoti Pano Soko, nis mathurje, më mbroma dhe mirë se vini. Me analizën e ndihmon zoti Plator Nesturi, më mbroma mirë se vini në debat dhe zoti Arion Sulo, më mbroma mirë se vini. E ndërkohë do të kemi edhe një komunikim të drejtë për drejtë me Edison Likën. Është aktivist hulumtues, por njëkohësisht njëri nga ata që protestuan ditën e sotme në Shëngjin. Më mbroma dhe mirë se vini Edison. Më mbroma. Po e nisë komunikimin me ju, me qënë se ju kemi edhe virtualisht në faktu futot edhe në vazhdën e protagonizve të ditës si protestues. I kene quajtur Ramën e Melonit nëndër të tjera ditën e sotme në protest edhe Guardian. Më thoni, listën arsyeve pse duhet protestuar kundër kampit dhe gjadrit sot? Në atë parë përshëndetje të gjithë. Protesta jonë në faktu nuk ka nisur sot. Ne fillë pas datës 6 nëntorë, vitit shkuar kur marrveshja e fshet praktikisht mes Ramës dhe Melonit, sigurisht që ishim kundra kësaj marrëveshje, për disa arsye për cilat në fakt ne vazhdojmë protestojmë edhe sot. E para është kuptimi që kjo është kundër drejtave dhe lirive të njeriu. Edhe për këtë duhet jemi të gjithë dakord. Jo më larg se në vitin 2021, kur shqiptarët emigronin drejt Mbretërisë Bashkuar, u hodhi ideja që një pjesë të emigrantëve që shkojnë në mënyrë paligjshme dhe vinin nga një vend i sigurt, mund t'i degdisnim drejt Ruandës. Aso kohë edhe kryeministri jonë që fill pas një viti nënshkroi një marrëveshje me kryeministrin italiane ishte kundër këtij modeli për t'i mirëpritur në thonjza emigrantët shqiptar që shkonin drejt Mbretërisë Bashkuar. Kjo është e para, e dyta është kuptimin që ne mendojmë që kjo është antidemokratike. Është antidemokratike sepse ne si individ e kemi marrë vesh këtë thjesht nga Instagrami i kryeministrit. Një ditë bukur ai postoi edhe nga mediat italiane. Është krejt e palogjikshme që tani më një kryeministër i një vendi të mos ketë asnjë lloj konsultimi as me partinë e tij dhe as me komponentët e tjerë të parlamentit, por thjesht një ditë bukur bashkë me kryeministrin italiane të ketë një marrëveshje. Edhe sa i përket transparencës së kësaj marrëveshje, ne kemi parë që ka pas mangësi, për shkak se edhe nga pala italiane, edhe nga pala shqiptare, nga pala italiane ka qenë diskutimi kryesisht nga ana buxhetore dhe të drejtave të njerëzit, për shkak se kritikat nga Italia me Melonit i vinë si një shpërdorim i pashembullt i fondeve të buxhetit italian, edhe duke mos e zgjidhur në fakt krizën e emigrantëve, siç e dimë edhe sot, erdhën vetëm 16 prej tyre.